shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Jam do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme ka qenë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, moti ishte me vranësira mesatare deri të dendura. Rreshtet e shiut kanë qenë prezente që në orët e para të 24 orëshit në veri perëndim të vendit me intensitet deri mesatar dhe hera herës rreshtet ishin në formën e shtrëngatave apo të shkurtër. Ndërsa në pjesën tjetër të vendit, rreshtet e shiut ishin me intensitet të dobët të karakterit lokal. Era ka frirë me drejtim nga juglindja dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, e cila hera herës përgjat vijës së bregdetare dhe zonave luginore ka fituar shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 2 deri në 11 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri në 19 gradë dhe në bregdet nga 10 deri në 18 gradë Celsius. Përse i përket ditës së nesërme, vendi ynë pritet të vijojë të jetë ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Moti i parashikohet me vranësira dhe intervale kthjellimi. Rreshtë shiu të erëpasershme me intensitet mesatar do të kemi në veri perëndim dhe perëndim të vendit, ndërsa në pjesën tjetër të vendit rreshtet do të jenë me intensitet të ulët. Në orët e pasdites, gradualisht rreshtet e shiut pritet të fitojnë intensitet deri mesatar edhe në pjesën qendrore të territorit. Era do të frymë drejtim nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metra për sekond, e cila përgjat brigjeve jugore të vendit do të fitojë shpejtësi deri në 10 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 2 deri 12 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri 20 gradë dhe në bregdet nga 10 deri 19 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ai do të vijojë të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Moti parashikohet me vranësira mesatare deri të dendura. Rreshtet e shiut do të kemi në pjesën më të madhe të rajonit me intensitet mesatar dhe lokalisht rreshtet do të jenë edhe në formën e shtrëngatave dhe stuhive, shoqëruar me shkarkesa elektrike kryesisht në pjesën bregdetare të rajonit. Përsa i përket kontinentit evropian, Europa veriore, nga dishulli iberik si dhe brigjet e Egjeut, pritet të jenë të ndikuara nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti i parashikohet kryesisht i vranët me rreshtje shiu të erëpasershme. Ndërsa ishit britanik, nga dishulli Apenin, Franca do të jenë ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme, të cilat do të cilin mot me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.